Shifrat tregojnë që të blesh një apartament në Tiranë është bërë e papërballueshme. Shtresa mesme, familjet shqiptare sot nuk e kanë dot luksin që të kenë një shtëpi të tyre në qytetin e Tiranës. Çmimet për metër katror kanë shkuar në stratosferë dhe jo me një logjikë ekonomike, dhe jo bazuar mbi asnjë element, asnjë analizë kosto që me të vërtetë sjell rritjen e çmimeve, po që lidhen me fluskën e ndërtimit dhe me pastrimin e parave në qytetin e Tiranës. Nga pothuajse 820 euro për metër katror, çmimi ka shkuar në 2100 euro për metër katror. Një familje shqiptare për një apartament 70 metra katror i duhen 19 vite pagë, të mos bëj asgjë tjetër, vetëm të mbledh para për të blerë një shtëpi. Në qoftë se shtohen dhe shpenzimet e tjera të jetesës, çmimet e rritura, energjia, shkolla, veshjet, ushqimet, kjo shkon në 60 vite pagë. Shqipëria po bëhet e pajetueshme, Shqipëria po bëhet e papërballueshme, po bëhet e papërballueshme për shumicën e shqiptarëve që fatkeqësisht sot po largohen. Kjo është kriza e Shqipërisë, emigracione.